Musa alayhis salam kur u largu me popullin e vet pej Egjiptit, pej dhunës faraonit, ata i than, ata u largun për shkak se faraoni bënte ushtronte presion, dhun fizike mbi ta, kishte lënë robëria të popull. E ata u largun me Musa alayhis salam për t'u larguar nga robëria në mesin e natës. E faraoni duke ditë se tashmë nuk ka njerëz që do të shërbejnë, ju shkoi dhe ju vuri atyre pas me ndjek. Dhe çka tha Allahu ka përmend Kur'an fjalët e këtij zullëmçari të madh. I cili ka thonë kur i po tha inna haula'i lashirdhimatun qalidun. Pa me të vërtet ata njerëz, ata që janë shkuar me Musën janë një grosht njerëz. Fuqia nuk është kur ti do të thonë i shtyp tjerët për shkak se je më i fortë fizikisht. Fuqia jote është kur ti je të vërtetën, kur ti je me drejtën dhe pastaj e pom cili është epilogu. Ata ai grupi vogël që faraoni i neglizhoi, ata Allahu xhaleshanu për ta hapi edhe detin e shpëtoi. Ndërsa faraoni me fuqinë e tij fizike, me krenarinë e tij, Allahu xhaleshanu i fundosi dhe i bani mësim për gjithë njerëzit deri në ditën e kiametit. Prandaj mos mendoj se je i fortë nëse i shkel të tjerët. Ky le të jetë mësimi i madh.